Banorët e Hasanbegut të vazhdojnë të vuajnë pasojat e përmbytjeve tragjike pavarësisht që përjetuan 8 vjet më parë. Filmimet nga ekipi televizionit Alsat të realizuara në shumë rrugë të kësaj lagjeje dëshmojnë se banorët çdo ditë përballen me infrastruktur të dëmtuar, mungesën e mirëmbajtjes së kanalit të hapur, mungesë uji dhe të tjera, ndërkohë që shumë shtylla elektrike janë thuajse para rrëzimit. Komuna e Gazibabës për Hasanbeg nuk interesohet bash hiç. Hiç e katunët maqedonesh ka janë ka shku edhe va ka çu me ujë, me kanalizimin, me kret. A këtu as kanalin e gjoja më e keqe që janë kanali, as asfaltit. Kemi shumë rrugë pa asfalta, hiç që janë asfaltu kur. Vetëm kemi shqiptarën këtë komunë. Komuna Gazibabës nuk interesohet për katun vetë thot po, a kur nuk realizu 8 vjet për vërshimeve. Halo kur gjë nuk ka punu këto hiç. Këtë shtëpi ja prish poshtë 700 evra. Unë nuk e di çka mundesh me marrë me 700 euro. Sot që kuptojnë, sot që kuptojnë, atëherë në Tigrajnë ato që shdojnë. Ajo puna të nuk. Nuk është bëj vlerësime së qyshdojnë. Hiç, asë kërkun, asë 10% së bon. Aj me pas bon, aj majtë pari që këtë bandar nuk e like ati, që unë së më punoj asë në shpijen, asë në garajën për rinjëmës. Po vinë sot, për atëherë, po vinë sot, po vinë esër. E tash edhe ma shumë është. Shtash edhe ma shumë kara që këtë që era. Shqetësimi më i madh i banorëve janë në rrugët e pa asfaltuara. Disa prej tyre, madje ankohen se familjet e caktuara vazhdojnë të bëjnë një jetesë të mjerueshme, për shkak se ndihmat e shtetit dhe ato humanitare nuk përfunduan në familjet e duhura. Pin vërshimve të kamet, kjo u rrugë, sigur me konë mjeri, sigur me konë shekulli 5 metë, ashtu. Kjo marria është për një fshat, ka qitetit që 8 vjetë me smemujt, 100 metre asfalt me smemujt, vitë që kjo bohët. Çdo ditë, ka 10 herë, 20 herë në ditë e kalojm këta. Veç kjo është mirë për neve. Ndihmat çka ishin, më shumë po thonë se një natën tjetër kush jo këto nuk kanë ardhur. Alhamdulillah për Zotin, që tash jemi kthyer me kontributin tonë. Përveç Hasanbegut, përmbytjet e 6 gushtit të vitit 2016 prekën edhe lagjen Stajkovse dhe Rashtak, si dhe fshatin Straqinse dhe një pjesë të fshatit Haraqin. Si pasojë e përmbytjeve, humbën jetën 23 persona.